Po unë do të pyet Xhovani. Xhovani, ke qef që ne të ti themi njerëzve që ky libër është treg, që quhet Ditët e Frikshme të vitit 97, Xhovani Shyti, realitete bashkohore, shtëpia botuese që nuk e shoh Xhovani? E ke brenda. Mos. Po. Po pse brenda? Mos ku ta gjej? Aty e ke. Se nuk e them dot që se them shtëpinë botuese. Jo, e ke aty shtëpinë botuese. Ape, ape, ape. Mos. Mase duhet një shikoj me këto syze. Apo. Botua nga shtëpia botuese Belina H. Belina H, dakord? Ditë e frikshme të vitit 97, do më thoni, pesë fjalë për librin që ka dalë në treg, para se lek plepi të këndoj këngën për emisionin, apo më pas? Si keni qefin? Para. Para. A ishtë prelud, a ishtë prelud. A ishtë prelud. Pa, pa tjetër. Pra, ti dhënë librin dhe e mbaron, e mbyll leka. E mbyll leka. Dakord. Me qëra fjala atere, ky libër ka dalë në treg, është libri Xhovani Shytit, Ditët e frikshme të vitit 97. Duhet thënë që Xhovan për ata që si njofin ju jeni nga Berati, i përkisni një brezit gazetarëve të pas viteve 90, Xhovani Shytit, të cilët kontribuan, duhet thënë, në themelimin e gazetarisë opozitare. Gjatë karrierës suaj profesionale kanë shërbyer si reporter, redaktor, zëvendës redaktor, kryedaktor dhe disa dhe drejton disa të përditshme shtypi shqiptar si gazetat Ideja Kombëtare, Koha Jonë, sot në gazetat Letra Publike, ndryshe Tema dhe Kosova Sot. Deri më tani keni botuar librat Qend Bastard, Përmbledhje me tregime satirike, Vota të lira, Vota të vjedhura, që është i pari i kolanës, ditari, gazetarit. Prej vitesh drejtoni shoqatën Shqipëri pa duan. Po. Që të thotë, kur t'jemi me ty, zdo t'pim duan, apo jo, Xhovani? Sigurisht, po, jo për atërin tim, për atërin ligjit, është një ligj në fuqi që s'po respektohet, po kjo është në datën 31, është dita ndërkombëtare për... Në 31 tani? Po, tani edhe, le ta lëmë për atë ditë atë... Dakord. Libri juaj më i ri, pra quhet Ditë e Frikshme të vitit 97, le ju e kalon në ekranin pasere sa herë të ketë qef, sigurisht sa herë të mundet. Subjekti i librit Ditë e Frikshme të vitit 97 risjell vëmendjen e ngjarjeve të vitit tragjik Xhovani 97, në ndryshim nga librat e publikuara deri tani, dhe që kanë në fokus të temë, ju thoni se veçanta e këtij libri qëndron te trajtimi i realitetit të 97-s, parë jo nga kulisat e intrigave të politikës, thoni ju, por nga këndështrimi pasojeve sociale që solli politika e mbrapsht në jetën e popullit shqiptar. Ju thoni shqiptar të vdekur nga ëmbët, persona të marrë peng kundrejt miliona lekëve të paguara për të rifituar lirinë e cënuar padrejtisht, 2 miliard dollar të hedhur në erë, 28.000 kilometra katror thoni ju të bëra lesh arapi. Ndodhi dhe ngjarje kriminale të mëronjse që ciklohen dhe riciklohen si pas parimit të spirales dhe një popull që vazhdon të janë bath nga sytë këmbët, sa më larkë tokës bekuar dhe të cilësuar padresisht e malkuar. Shkruan ju në kapitullin hapës të librit. Humbja e kujtesës, nërsa vazhdojnë episodet rëqetëse, që si kolonë zanore kanë plumba, breshëri armësh, angë dhe të merë pa fund, politikanë dhe shtetarë të papërgjeshëm, hajdut dhe kriminel, dëshmi të njerëzët marë pengë, policë dhe mostruës dhe kruen gritës, zjarëfikës, zjarëvonës, etjere, etjere. Në Ditë të Frikshme të vitit 97, Xhovani Shyti, ju thoni se keni publikuar statistika, fakte dhe ngjarje kriminale të panjohura, situata që sundon të vendin në piramidat mashtruse dhe në një gjendje e jashtëzakonshme, por dhe si shkoj vendi drejt ati vitit tragjik. Mjaft pyetje retorike, Xhovani, gjen përgjigje në kapitujt vijues, dhe vitit 97, fundi pushtetit të vjedhur, orteku, kokat të prera, ndezja pishtari, djegja pushtetin, dëshkimi rem, rinzeja e gjakut, shpërthimi, nën anarkin, nën gjendje e jashtëzakonshme, stina e varave, çmënduria, tmerri pa fund, libri në treg. Të libri Xhovani Shyti, Ditë e Frikshme të vitit 97, ju thonë Xhovani Shyti, gjithçka nisi nga një palë zgjedhje të dhunuara, pas të cilave u rikonfirmua një pushtet i grabitur, opozita i braktisi këto zgjedhje dhe së bashku me to dhe dialogu me pushtetin e palegjitimuar, që në vend dialogu zgjodhi si mjet qeverisje monologu me vetveten, thonë ju, i vetëm kundër të gjithve.
Kjo lexohet në epilogun përmbylljes së librit që ka 208 faqe, një libër tashmë në treg. Duhet thonë Xhovani, libri juaj çuditërisht vjen fikse në momentin e duhur, dhe duhet thonë këtë patën shkëndijshërimi që vetëm pak ditë më parë, në fakt ka 2 vjet, u vruar aq më tepër, u vruar nga 21 janari, që në qoftë se atëre ju thoni ishte Berisha që shkaktoi gjithatë të histori, pra 97-ën, tanim unë them Xhovani... Qanë jo personalizim, ishte kabineti, qeverisë, se unë jam kundër, se fajt gjithmonë janë veshimi njeri une. Si shpegohet Xhovani atëre që atëre ishin ata, pra që sot kam pushtetin 97-ën, që në një mënyrë e provokuan atë situatë, dhe sot është opozita, është Edi Rama që ka kryuar, ka filluar të kryojë këtë atmosferë të frikshme, me thirrje për revolta popullore, me demonstrata, me 21 janar, me këtë do bënte tani pas 8 majit. Ju kujtohet që u hap llafi që do digjet KQZ-ja gjithë ato, që pastaj vajti arvizuja në zyrë në orën 6 në një dentet e gjysëm, ndodhi asgjë, është që zoti ti atje. Si shpjegoni ju Xhovani Shyti, si gazetar i vjetër që jeni në histori? Arjan, un kam mendimin që prandaj edhe diku aty midis librit thuhet që janë ngjarje që riciklohen. Riciklohen sepse jo gjithmonë me ditë faktor apo jo. Momentalisht është që shumë pak, domethënë, ndryshojnë aktorët. Mund të ndryshojnë liderët, po aktorët janë po ata. Një, po nuk është kjo më e rëndësishme është sepse ka dy probleme që i sjellin këto. E para mos ndëshkimi të keqes në Shqipëri, që ka filluar që pas 90-s, dhe më ndëshkimi të keqes dhe haresa. Haresa. Jemi popull që harojmë ne. Po në përgjithësi të gjithë popullit harojnë. Jo, nuk harojnë. Jo? Nuk harojnë. Nuk harojnë, ose të paktën ata që i kanë në dorë për ta ngritur dhe për t'ia forcuar kujtesën kombëtare janë të përgjegjshëm andaj. Çdo të them me këtë. Ky libër erdhi pikërisht, domethënë, arsyeja kryesore e këtij libri kjo është, të ndikojë në memorien kombëtare. Bides një stimul që unë e nxora para kohë, ndoshta këtë mund ta nxjerrja edhe më vonë. Ishte e kanë nxjerrë fikse në kohë. E kam nxjerrë në kohë, pikërisht sepse nuk mund ta mbaja më brenda. Tani ky mesazh sipas ju Xhovani, që ju e përkthheni me këtë libër, i shkon më shumë Edirames apo Sali Berishës? Po që rëndësika që i shkon leadershipit, i cili duhet jetë i përgjegjshëm në kur merë përsipër fatet e popujve. Ideja është kjo. Domethënë, në krye të një vendi ose leadership nuk je vetëm për të gëzuar privilegjet, po dhe për të marrë mbi vete përgjegjësitë. Se në fund fundit njerëzit, domethënë, në momentin që hedhin votat në kutitë e votimit, nuk kanë me gjendor. Shpërdorimi i këtyre votave, prandaj them që gjithçka nis nga vota. Shpërdorimi i këtij besimi i këtyre votave i riciklon dhe mos ndëshkimi i të keqes i riciklon gjërat. Humbja e memorisë kombëtare, e diç më thonë, e kanë lexuar njerëz që s'kan qenë këtu në Shqipëri në atë periudhë, dhe kjo ka qenë bankoprova më e mirë e librit. Dhe më kanë thënë, ora këta njësoj ditë kanë të veprojnë njësoj si në atë periudhën, atëherë dhe tash e njëjta gjë që kanë, nuk di kanë mënyrë tjetër të veprojnë të qeverisuri. Pse? Se ka dalë nga kujtesa që njerëz ta harojnë. Dhe ju mendoni që mund të përsëritet 97 Xhovani? Po unë them që domen, ajo që ma frenon pak, që ta theme 100% këtë gjë është, sepse janë shumë aktiv në ndërkombëtarët. Po mos t'jenë ndërkombëtarët për këta tanë, zdo 2 vjetë, zdo 2 vjetë, këna 7, këna të bashkë. Po së